Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha është ndalur ditën e sotme në Korçë në vijim të takimit me qytetarët dhe biznesin e vogël. Gjatë takimeve ai ka thënë se heqja e taksës mbi naftën do të rrisë fuqinë blerëse, do të rrisë të ardhurat e konsumatorit, do të shtojë të ardhurat tek biznesi i vogël dhe i madh. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ndodhet në Korçë nga ku po vijon turin e takimeve me qytetarët për t'i ftuar ata në protestën e 16 marsit në Tiranë. Gjithashtu Basha zhvilloi takime me biznesin e vogël nga ku theksoi se hiqja e taksës mbi naftën do të rrisë fuqinë blerëse si dhe do të rriste ardhurat e konsumatorit. Planin për t'i ndihmuar, për t'i ndihmuar biznesin e vogël, do të japë një efekt më një herë. Ulja e çmimit naftës me 300 lekë. Hiqja e taksës rama mbi naftën. Jep një efekt më një hershëm edhe te konsumatori, edhe te biznesi. Për shembull, sipas një llogarie tonën, çdo njerëz që ka një makinë që shpenzon, le të themi, harxhon mesatarisht 100 litra naftë në muaj, kurse më një herë 30.000 lekë në muaj. 30.000 lekë më shumë që i mbeten në xhep për t'ia dedikuar konsumit, për të blerë diçka. Një mall më shumë për familjen, se këtu ka ardhur puna. Për biznesin e vogël, për një kamionçi, kursimi shkon deri në 90.000 lekë në muaj. Vetëm nga çmimi i naftës. Për biznesin e madh, ushqimi shkon mesatarisht 600 deri në 700 mijë lekë të reja në muaj. Pra, vetëm ulja e çmimit të naftës do të sjellë energji të reja në ekonomi. Do të ul koston, do të rrisë fuqinë blerëse të qytetarëve, do të rrisë xhiron dhe qarkullimin dhe mbi të gjitha do krijojë një ndjesi pozitive. Dhe nuk do të dëgohet asnjë inspektor të terrorizojë biznesin e vogël. Kjo, ulja e çmimit energjisë, ulja e çmimit naftës, para që dalin nga xhepi çdo shqiptari dhe përfundojnë në xhepat e Edi Ramës. Të gjitha këto do të jenë masat e menjëhershme që ne do të marrim për të ardhur në ndihmë ekonomisë. Por para se të ndodhë kjo duhet të heqim pengesën. Prandaj ju ftoj të gjithëve, veçanti biznesin e vogël, të mbylli qepenat me 16 mars dhe të bashkohen protestën tonë kombëtare. Po çuna, ekte, po çuna. Ne të çojmë lutem. Morena. Dalor dhe.